Edi Rama mori në mbrojtje Agron Xhafajn, një trafikant ndërkombëtar droge të provuar për aktivitetin e tij nga drejtësia e Venezuelës. Vendimin e gjykatës lartë të Venezuelës, Partia Demokratike e ka cituar dhe e ka shpërndar të qartë për opinionin publik ditën e djeshme. Në këtë vendim, i cili përshkruan aktivitetin e Agron Xhafajt për shpërndarjen e drogës në Itali, pse duhet që vëllai i një narkotrafikant duhet të jetë dhe duhet vendoset nga Edi Rama si kryetari i reformës për drejtësi. Nuk është hera e parë që Edi Rama merr në mbrojtje trafikantët dhe krimet e tyre. A bërit një të njëjtën gjë me Roshin që e vendosin kryet Kavajës? Fakt, ky është modeli vetëm që e mban Ramën pushtet. Trafikantët e drogës bën fushat për Ramën dhe e sollën pushtet në 2013. Prandaj Rama ka detyrë të ndajë pushtetin me këta trafikantë. I ka bërë deputet, i ka bërë kryetar bashkisë, i ka promovuar drejtues të lartë dhe të rëndësishëm në poste të rëndësishme të administratës, sepse trafikantët janë modeli i tij.